Qytetar, juftoj të mbajmë një minut heshtje në nderim të viktimave tërmetit në Turqi dhe Siri. Zoti i dhën forcë, përballojnë dhimbjen. Të dashur miq, Edi Rama e zhyti Shqipërinë në mjerim, në pasiguri, në dëshpërim, vendi me papunësi më të madhe rinore, me pensionet dhe rrogat më të ulta, ka taksat më të larta, çmimin më të lartë në Europë të naftës, çmimin më të lartë të energjisë elektrike. Edi Rama në 10 vjet i detyroi shqiptarët të emigrojnë si sirianët. 13 herë më shumë se një serb. 4 herë më shumë se një shqiptar i Kosovës. Çfarë ka ndodhur në Shqipëri që të largohemi si sirian? Ka qeverisur Edi Rama. Ky vend ka nevojë për shpresë. Dhe sot secili prej jush që ka dalë këtë shesh është shpresë për dhjetra dhe mijëra tjerë që e shikojnë. Sot është një ditë e mirë. Shpresa fillon sot në këtë shesh fal jush, qytetarëve të lirë, njerëzve të vërtet, që nuk u nështruat, nuk u shitët, nuk pranuat lavazhin e trurit të medjave të kapura, të ndërkombëtarëve të korruptuar. Ju jeni shpresa Shqipërisë. Çfarë kemi parë këto 10 vjet? Zbatohet një projekt i turpshëm. Qeverisja e keqe është vetëm gjysma e të keqes. E keqa bëhet absolute kur nuk e ndryshon dot. Dhe këto donte të arrinte Edi Rama, duke i thënë shqiptarve, unë qeveris keq, por unë ju kërcënoj, por unë ju blej, unë ju shantazhoj me dhënat personale, me polici, me krim, me patronazhist, dhe ju nuk më hiqni dot. Edi Rama arriti deri aty sa të zbatonte projektin më kriminal, projektin më të zi, të vrisë të opozitën. Ky është turpi i madh. Në 2023-in, në një vend antar të NATO-s, në një vend që ka hapur negociatat simbolikisht, të ketë një projekt për të vrarë opozitën. Ky është turpi gjithatyre që e vunë emrin brenda dhe jashtë Shqipërisë për të vrarë opozitën. Po fal jush ka shpresë. Kush e beson të para një viti e gjysëm që do ishim këtu, një vend i vogël, me halle, të papunë, me probleme, po ju gjetët forcën, fuqin, dhe ja ku jemi, të pamposhtur, të pamposhtur, ne do të fitojmë. Pra ndaj Edi Rama largohu, ke 1001 arsye për të dhënë dorëheqjen, ke 1001 arsye për të dhënë dorëheqjen. Për ndryshe, do të përbalesh me të vetmen alternativë që në lenë, me të vetmen përgjigje, me të vetmen njërë, që kanë kombit e qytetruara, për të larguar, vetëm një përgjigje kanë vëndë e qytetruara nëse nuk largohesh. Zemrimi nuk do gjej qëtësi, ne do të fitojmë, fitore, fitore, fitore! Ftojmë në podium, zotin.